Gavarit Moskva. Gavarit Moskva. Përshëndetje nga unë Kastriot Myftaraj këtu në Radio Televizionin Ora. Dihet që në vendet e vogla bëhen eksperimente të mëdha, politike, shoqërore, them nga fuqitë e mëdha botërore. Dhe kjo duket e kuptueshme, logjikshme, sepse ashtu si eksperimentet që bëhen në natyrë, sa më i vogël vendi ku bëhet eksperimenti, aq më të pakta pasojat ansore, pasojat në rast dështimit të eksperimentit. Nëse bëhen në një vend të madh, dëmet, eksperimentet, pasojat do jenë më të mëdha. Në ekran shikoni njarë të botës dhe sipër, afër Groenlandës që është me të bardhë, shikoni kryetarin e bashkisë Tiranës, Erion Veliaj. E kanë vënë në Atlantik, pikërisht për të thënë, pra në mes të Europës dhe kontinentit Amerikan, për të thënë se Erion Veliaj është një eksperiment i dështuar i partnerve tanë Euroatlantik. Kur them që është një eksperiment i dështuar, kam parasysh që le të mos harrojmë si nisi karriera e Erion Veliajt. Erion Veliaj ka një dallim të madh nga të gjithë politikanët e sotëm shqiptar, madje edhe nga Lulzim Basha që është i ri në mosh. Erioni është 5 vjet më i ri se Lulzim Basha. Pra ka një dallim të madh sepse Erioni është formuar nga ndërkombëtarët. Ata e kanë ndjekur që në shkollën 8-vjeçare, zhvillimin e tij në fondacionin Lincoln ku është rritur, në kishën ungjillore, në cilën si përkiste familjarisht, dhe këto pastaj nuk kanë ndonjë këto pastaj konvergojnë, nuk janë kështu të ndara fondacioni, kisha dhe organizmat të tjera. Të gjitha këto janë pjesë të politikës të vendeve përkase. Fuqitë e mëdha e bëjnë politikën duke përzier ambasadat, misionet fetare, OIF-et, kompanit e mëdha, shumë komshe që veprojnë në vend, të gjitha punojnë për interesin e përbashkët të vendit përkatës. Dhe kur ne nuk i kuptojmë dot këto, i quajmë teori konspiracioni pastaj. Dhe një Erion Velia është një investim si eksperiment. Këtë e them sepse që kur krijoj lëvizjen mjaftë, e cila u krijua posaçërisht për atë, a i mori miliona euro, logaritën rreth 15 milion euro dhe dolar që i ka marrë, dhe kjo lëvizje u shua, u minimizua, praktikisht u zhduk, u shpërbë, ekziston vetëm si emër, që kur prej saj u largua Erioni. Pra kjo lëvizje ishte logaritur, ishte ndërtuar, ishte financuar si një katapult, pra të themi si një helikopter që do të ngrinte Erionin në lartësi të politikës. Në shumë nga vendet e Europës lindore u eksperimentuan lëvizje si lëvizja mjaftë. U eksperimentuan edhe në Republikat ish Sovjetike, por pra në vendet ish komuniste në përgjithësi. Por ku janë krerët e tyre sot?
Cili po shkëlqen në politik? Shkëlqimin më të madhë në politik, ai që ka është Erion Veliaj. Pra, ati i andën postet të rëndësishme sekretari bashkisë të kryeqytetit, dhe të gjitha këto janë bërë me logjikën e eksperimentit, pra, në vendet të vogla, dëmet, sa do të mëdha, janë të kufizuara, për shkak të përmasave të vendit. Kjo është logjika, pse nuk ju është dhënë pushtet të tjerëve si Erioni, në 20 apo 30 lëvizje të ngjashme me lëvizjen mjaft. Sepse në vendet përkatëse kanë mekanizma të që nuk lejojnë të bëjnë karrierë njerëz të tillë që dalin nga asgjëja, nuk tregojnë dot një diplomë, në kohën që duhet kryenin studimet, thonë, kanë qenë me punë gjithandej botës, si që dele thotë Erioni, kanë qenë dhe në 20 vende tjera, pra nuk të le njeri të marsh në këto vende parat publike në dorë, si që lijen Erionit në Shqipëri, të ve kufizime partia të ende, parat të ve shteti me mekanizmat që ka. Në Shqipëri, ndërynë ambasadat, janë shkalojnë këto kufizime me logjikën e eksperimentit. Dhe Erioni për të ambani mendë, duke qenë shumë i vendishëm që është askushi, a i që në fillim e ka kërkuar atë legitimitetin, atë rritjen e profilit të ti të ambasadorët. Dhe fjalet më të përsëritur e që në kohën kur ishte një 23 vjeçar në lëvizjen mjaft ishin, sot takova këtë ambasador, sot e ngra drejt me këtë ambasador, sot bisedova me këtë ambasador, ambasador të nderuar, përëndimor, për që këshin marë përsi për një rol, që nuk besoj se do të krenohen në përfundim karierës tyre me këtë rol, pra, të tutorit të Lalierit. Tani, Lalieri, si eksperiment, nuk është në fundin e ti. A është në mesin e ti, sepse ndërkombëtarët me logjikën që vendi vogël dëmet kufizuara, eksperimenti pa kufizuar, pra aty ku dëmet janë të kufizuara, eksperimenti bëhet pa kufizim, do të qojnë Lalierin më lartë, do të bëjnë kryeministër, mos u habitni, unë kam dhe një parashikim tjetër, që të eksperimentojnë me Lalierin dhe eksperimentojt Republika Presidenciale në Shqipëri me president të fort dhe kryeministër të dobët. Se Lalieri është njeri u eksperimenteve. Kryeministrin e fort, po e provon Edi Rama. Pra është një gjë që është provuar. Tani, unë mendoj që me Lalierin do provohet presidenti fort, dhe atëre do të kërcas mirë shqiptarve, shpina dhe diktatura që i bënë sot të qeshin. Të gjitha këto do t'i tregoj koha. Unë e di shumë mirë që është e vështirë që popujt që nuk janë ndër popujt mendonjës si shqiptarët, shqiptari nuk është popull mendues, shqiptari është popull që reagon me instikte, instikte të mbijetesës, dhe kjo dhe të thotë që nuk shikon atë që ka për para, po shikon rezikun e ndjeshëm që prek ndjeshmërit e ti, ndjeshmërit që i ka dhe kafshat atër me Shqipë, rezikun e egzistencës përdiqme. Por, unë flasë për një pakis që kuptojnë se ndryshe pastaj i bie të që këtu të flisni me gjunë e kafshve, jo me gjunë e njerëzve. Kaq për sot, miru pafshim. Gavarit Moskva. Gavarit Moskva. Salut!